Fundi i muajit gusht që shënon dhe përfundimin e sezonit zyrtar turistik shkakton kaos në qarkullimin rrugor në Durrës. Rrugë plot mjete që ngeci në trafik për minuta të tëra. Është kjo pamja që ofrohet në këto ditë të fundit të muajit gusht në qytetin bregdetar. Panorama është thuajse e njëjtë në të gjitha rrugët në qytet, si në hyrje ashtu dhe në dalje, në akset kryesore, por dhe ato dytësore. Shtimi i mjeteve në rrugë sjell kaos në trafik në Durrës, veçanërisht në fundjavë. Kjo e premte përkon me fundjavën e fundit të muajit gusht. Të gjithë ata që nuk kanë mundur të pushojnë në pjesën e parë të verës, po përballen me një fluks mjetesh sapo hyjnë në Durrës, ndërsa rruga e plazhit mbetet me qarkullim të dendur të mjeteve. Kamera e televizionit Adrianet sjell sot imazhet e marra në disa rrugë kryesore të qytetit, ku shihet qartë se të dyja anët e rrugës janë të zëna nga parkimet, ndërsa mjetet qëndrojnë në rrugë në përpjekje për të qarkulluar normalisht.